Ndejtë edhe njëherë, kjo është ndrimi natë specialin nga Pri Fest, jemi direktu në pran teatri këmëtar dhe si që paralajmë roha para publicitetit, me mua tu është drejtori që këkës Arben Zhuarku, Arben Mirama dhe mirë se për takohemi. Mirë se ju gjithë atë. Mersi gjithmonë me të pas në studio ku do qoftë në studio në Nini, qoftë edhe në për festivalit e ndryshme në për botë. Faktikisht është një punë e palëshme që për botë edhe nga ana jote si drejtor i QKK-s duke avancuar filmin shqiptar, nëse filmin shqiptar kosovan këtë rast. Nëse kthehemi mbrapa në kohë se diskutuam pak edhe më herët me Yllin dhe me Blertën, kualiteti i filmave kosovar ka përparuar dukshëm. Po, jashtëzakonisht dhe më tonë si nga ana e rrëfimeve që i bojnë që i tregojnë skenaristat, që i shkryjnë skenaristat, edhe nga ana e produksionit, jashtëzakonisht dhe më tonë ka një ngritje të madhe, kjo vret edhe thuhet edhe në për festivalet ndryshme, po gjithashtu kom vret edhe shumë ekspert ndryshme që kanë qenë pjesë e Pri Film Festit, kanë pa një numër të madhe të filmave të Kosovës këtu edhe janë jashtëzakonisht të kënaqur ose them ashtu kanë një eksperiencë, e përjetojnë një eksperiencë shumë të mirë në krasim, po tha me nashta një kohë ma të gjatë, dhe më thonë ku edhe o prodhu ma pak mirë, po edhe kualiteti ka qenë problematik, tash kemi ekipe ma të mëdha të filmit, kemi njerës që vazhdimisht punojnë, edhe kjo kanë diku që me pas edhe kualitet më të mirë të filmit, që është shumë i rëndësishëm për shfaqje në festivale dhe gjithku tjetër. A kanë diku edhe nështa heqja e mureve, nështa themi për film bërësit kosovar, se cilë kanë pas rastin edhe me kalu për te i kupirit, po edhe koproduksionet që kove të fundit, po lullin rol madhë nështa edhe në përmirësimin pikisht të imajit edhe të kualitetit. Absolutisht. Para 4-5 vite, kure kemi paraqit platformën e re të bashkëprodhime me vendet ndryshme, ka qenë program i ri, të cilët shumë njerëz tu kanë hezitu dhe kanë mendu mos parët e Kosovës përshkojnë në dika tjetër, onë kom insistu që përveç që ato pare metin këto dhe janë për produksionet kosovare, ato kanë merit kualitetin e punës edhe kanë me ngrit eksperiencen e gjitha atyre që merën me film, edhe kjo pikrisht ka ndodh, ekipet e Kosovës, ka pas ekipet Kosovës që kanë gjiruar filma në Izrael, Macedonin, Holland, Gjermani, Frans, Zvicër, e tjerë, Shqipëri, Macedoni, e tjerë, dhe më thënë vendet i rajonit, edhe eksperienca me grupe tjera filmike të botës, dhe më thënë me ekipe shumë profesionale, kanë ndiku në ngritjen shumë edhe në avancimin shumë të madhë të ekipeve të Kosovës, që do me thonë që tash jemi të gatshëm pa pas nevoj nashta me bashkëpunime me jashtë, me bo filma vetëm, do me thonë me kryu ekipe të vetë me kosovare që janë gjendje me realizun prej as dhe në zhë, që është një gjo shumë e rëndësishme për ne, po ne gjithashtu vazhdojmë me pas bashkëprodhime me vendet tjera, edhe besoj që kjo është formë që ashtu që shë aplikojnë gjitha vendet e evropiane, edhe formë më e letë edhe për fakt të tjera që gati asë një vend në bot nuk të financën 100% bugjetin e një filmi. Edhe kjo ndikon, dhe më thonë, edhe në shumë aspekte tjera, dhe më thonë, edhe njohin mes njerëzve, edhe në thymin e disa barierave që kanë egzistu mes kulturave dhe kombeve të ndryshme, edhe normalë gjëja me rëndësishme është kualitetin, dhe më thonë i produktit, që tash filmi kosovar është tu ecë shumë mirë, gjdo vete kemi ka një ose 2 ose 3 filma në festivalit kategorisë A, që janë vetëm 15 në botë. Po më parë në Karlovi Vari ishte filmi padashën. Absolutisht, dhe më thonë kemi vazhdimisht prezencë të madhe ndërkumtare, edhe kjo vazhdimisht edhe për rritë interesimin e botës kashti Kosovës. Tash më vjen mirë që edhe Pri Film Fest i ka programet shumë të mira, platforma shumë të rëndësishme për zhvillimin e industrisë së filmit në Kosovë. Pri Forum gjithashtu sjell ekspertë të ndryshëm të botës e filmit,
edhe ata e luajnë një rol transishëm në edukimin edhe në përgatitjen sa më të mirë të ekipeve kosovare për të xhiruar filma. A çka keni lajm I mirë që ishim herët edhe Blerta dhe Ylli është që fituan Best Pitch për post-produksion në çmim prej 80.000 euro. Çfarë rëndësie ka pikrisht ky çmim për edhe për kinematografinë kosovare, por edhe për ta regjisorë të ri, se në fakt kjo është filmi I Blertës I pari I metrazhit të gjatë që do të realizohet. Absolutisht ky film që së pari e mbështet nga ÇKK, po. Tash ka gjetë edhe një mbështetje tjetër, do më thonë që I merë 80.000 euro për post-produksion, që është jashtëzakonisht një lajmë I mirë, mas pari për kinematografinë e Kosovës, po gjithashtu lajmë I mirë për regjisorën dhe producentin të cilët janë më të lehtësuar në finalizimin e filmit. Mundesh me imagjinu kjo vlerë për 80.000 euro, nëse e mendojmë vetëm festivali sa kushton është gati, ose ndoshta kushton më shumë se sa buxheti I gjithë festivalit. Në më thonë, sa e rëndësishme është që shteti me I përkra festivalit e filmit, sepse nuk hum kur gjo, fitimet që I ka, komuniteti, turizmi, e tjerë janë shumë fish më të mëdhaja se ata se çka investon, dhe më thonë, shtetin këtë rast. Për këtë arsye, këto çmime, këto platforma janë tepër të rëndësishme për ne, edhe ne kemi mundu, si ÇKK, me ndihmu festivalet të cilat e inkurajojnë zhvillimin e më të madh të industrisë së filmit në Kosovë. Sa I përket ÇKK-s, këtë vit si duket Kosova, nuk themi që është në avantaj për varësi, po ka disa filmat të cilat mund të shkojnë dhe të garojnë për Oscar, për filmin më të mirë të huaj. Kur do të bëhet shpallja e filmave dhe si do të shkojë procedura, a keni mendu ndoshta edhe lobimin, sepse natyrisht dihet thjesht në kategori të hysh edhe në gardë në lushë, si që përmendëm edhe dje kur të akum të si kur babaj që ka qenë në rrethën e ngushtë në 20 filmat më të mirë për filmin më të mirë të huaj në Oscar, është një punë e madhe edhe është një lobim edhe je në mesin e regjisorëve më të mëdhej të botës. Është shumë, sidomos kategoria e filmit të huaj të gjatë, është kategori shumë e komplikuar, edhe më marr mendja që për me arrit me u nominu aty, vyjnë pak eksperiencë edhe punë e madhe, e gjithë regjisorëve të rinj të Kosovës do me punu shumë, me realizu ndoshta disa filma, po asaj nuk I dihet asnjëherë. Ne me filmin Babaj, ndoshta kemi qenë mësë afërmi për me më bojë një afër pri selektimit. Ndërsa tash janë dy filmat të ÇKK-s të cilët parimisht do t'jenë të gatshëm, ndoshta mund të ketë edhe të tjerë, mirë po për dy e dim që kam pas premiera ndërkombëtare dhe janë të gatshëm. Se është domosdoshmërisht në rregull që duhet me pas premierë ndërkombëtare. Filmi duhet më shfaq, premierë ndërkombëtare, gjithashtu rregulli tjetër është që filmi duhet më shfaq në vendin e origjinës, s'paku për një javë rresht në kinema, edhe filmi Eho, edhe filmi Të Padashtun janë dy kandidat potencial të cilët planifikoj me u shfaqë shtatore dhe qatëherë është edhe koha kur Komiteti Selektus I Kosovës do të bëj përzgjedhin se cili film do të jetë kandidati Kosovar për Oscar. E rëndësishme është që ne me pas filma gjdo vjetë me u shfaqë atje, sepse shfaqën pare janë një publiku fantastik, të gjithë antarë me eksperiencë shumë të madhe në industrinë e filmit, të gjithë antarë të Akademisë Oscar, të cilë t'i shojnë ta filma, dhe është e rëndësishme që Kosova vazhdimisht me pas prezencë atje, pa më varësisht asaj që a nominomi ajo, a fakti që Kosova shkon në Oscar, gjithëherë bëhet lajmi manë ndërkomtar me shkrimin në përmediumet më të fuqishme të botës, së të mos në ato mediumet e filmit, edhe kjo për neve është shumë e rëndësishme, se prezenca në për ngjarjet më të mëdha të botës është shumë e rëndësishme për ne. Tash, si vjet ka qenë viti 4 që Kosova ka qenë në Karlovi Vari, mundi me marrë me mend, si vjet drejtori Karlovi Varit edhe shumë safir tjerë
thonë që, që 4 vjetë, rrasht vjeni, ka shumë shtetë tjera që shë janë Hungaria, Gjermania, Serbia, e tjere që nuk kanë pas prezencë kaq të madhe në këto vite, ndërsa filmi Kosovës është prezent vazhdimisht aty, edhe disa bojnë hajgare se shka o kjo mardhonje e Karlovi Vajt me Kosovën, dhe më thonë, a ka në mardhonje speciale apo jo, po mardhonja normal speciale është se filmat Kosova po ka shpërthy me gjithë këta talent që i ka, ka shpërthy me, me ide tepër të mira, tepër kreative, edhe besoj që kjo është ajo që bota nuk e ka pa, këto janë tregimet që bota ka pas nevoj me i pa. Me qenë se po flasim e përmend edhe talentet të ri, këtu në, në Prifest është një mundësi e mirë për gjithë ta film bërës edhe aktor të ri, po edhe producent, skenarist, që të vinë edhe të kryojnë kontakte të cilat janë përmes forumeve që i përmende, përmes Best Speech, po edhe, edhe këtu. Sa kryohen vërtet kontakte edhe në festivalet të tila rajonale, të themi, sepse më duket se qasja është shumë ma e letë me skenarist në arrest producent të huaj të cilët vinë këto. Në fakt është rruga e vetme. Edhe unë e inkurajoj të gjithë artistë të ri, student të fakultetit të arteve, të cilat të cilët kanë ambicie më marrë me këtë punë, ata duhen me kuptu që njëra e vetme është me shku në festivale, me utaku, me artist kaq të mëdhaj, tash e kemi një fat ekstrem të madhë që e kemi Paul Haggis këtu. Pa. Edhe qëfar fati është me pas me shku një ligjerat të ti, me ndëgju një ligjerat të ti, është një vlerë jashtëzakonisht e madhe. Pastaj skenariste, Danish Girl, e tjere, tjere, dhe më thëmë, ka emna te për të rëndësishëm të cilët janë Prishtinë edhe ata vinë për qëllimin e vetëm që me të regu një orit e tyne, eksperiencat e tyre, rrugën e tyre se si kanë arrit dhe në këtë moment edhe mendoj që gjithë të rritë pavarësisht edhe ata që si janë të umor me studime në fakultetet të arteve, po kanë ambicje më umor me aktrem, me regjit filmit, apo tjetër është mirë më konë pjesë me armës, me pas marrë, me ardhë, mu taku me njerëz, me folë. Këtë punën unë e kom fillu me në këtë mënyrë. Do më thonë, pesë kam qenë student, kam qenë shumë interesu me shku në për festivalet ndryshme, si në Kosovë, si jashtë Kosovës, edhe nuk kom hezitu me shku, me komuniku me njerëz, edhe me se për që ta bon festivalet, në festivalet njerëz të shkojnë, se nuk pritojnë me komuniku edhe me diskutu me njerëz tjerë, nuk ka njerëz që të refuzojnë nëse ti kërkan diçka në informat apo tjetër, do më thonë, janë platforma fantastike që munden me ndimu në karrierën e çdo kujt. O fatë keqësi që ndoshta ka talent të jashtëzakonshëm, po mungesa e komunikimit edhe mungesa e rrjedhzimit me profesionist bën që ata mos më marr me këtë punë, më marr me diçka tjetër. Kështu që kjo është shumë e rëndësishme, besoj që është e rëndësishme në secilën fushë. Po pse? Po. Jo vetëm në filmit. Po besoj që kjo kënë një ligjërat shumë e mirë për ata që kanë pasion filmin dhe duan një ditë, ose të realizojnë të jenë prapa para kamerës së filmit, pikrisht nga drejtori që kërës falinderit. Shumë Arben që ishe sonte me ne. Nga drejtori do të kalohemi tek një drejtoresh tjetër, drejtoresha e Pri Film Festit, ku Donika ka përcjellur Vjosa Berishën dhe aktivitetet e saj për një ditë dhe ne ju sjellim në një përmbledhje të shkurtër të materialit që kemi përgatitur. Të ljuftojnë të ndeshtin. Pëthuaj se gjatë tër vitit, drejtoresha festivalin ndërkëmtar të filmit Pri Film Fest, Vjosa Berisha, punon për javën e festivalit. Të dielën që ishte edhe dita 4 të festivalit, kishte më së shumti aktivitete, sa i përket industrisë së filmit, e pa dyshim që ishte Berisha që u theqte dhe i shikante nëse gjithçka po shkonte si pas planit. Sot e kemi faktikisht prej pjesës industrisë ditën më të rëndësishme, sepse janë këto prezentimet e Best Speech-it, mas pari du me thonë prezentuan këto 9 projekte, që të gjitha konkurojnë për çmimin Best Pitch, po konkurojnë edhe për Post Production Award, që na është dhënë prej kompanisë nga Afrika e Jugut, Deep End Post Production. Dhe para dite jënë prezentimet, ma ndim bas dite i kemi takimet një në një, Prishtina Rendezvous, që pashtu janë shumë transishme. Unë e tash isha të ju dhonë pak hints
me cilat kompani si duhet me fole kështu producentave, sepse janë totalisht stresume, kanë prezentimin e këtu, kështu që kjo është fillimi, ta shqipim në altë edhe ju besoj do t'jeni aty, edhe prezentimet janë shumë interesante, keni me u knaqë. Më pas, unë gjetëm lartë, ku bëbëj prezentime me nga një video të shkurt të gjitha aktorve që ishin pjesë e programit Kosovo Rising Stars. Në këtë program janë përzgjedhur aktorët të cilët janë të rinjë mosh dhe kam potencial që të bëhen yjet e këti vendi. Berisha tregoi që këto forume të ngjashme si që mbajtën të diele në kuadrë të Prip Film Fest u kanë ndihmuar shumë filmbërzve kosovar që të takohen dhe të kryojnë kontakte me persona të rëndësishëm të filmit në botë. Aja më pas ndau pak kohë për të treguar se si po shkon festivali dhe pse ka përzgjedhur Korrikun për ta mbajtur këtë event. Festivali u vendos që të mbahet në Korrik për shkak se pikëspari për ne ishte i rëndësishme shumë që ta kemi teatrin kombëtar si shpinë kryesore, që edhe ju mund ta shihni se sa më lehtë është kur e kemi festivalin teatr, i jepni krejt një pamje tjetër edhe qytetit, edhe e ka edhe vetë festivali aty jeshin e vetë dhe funksionon shumë më lehtë. Mandej hapësirat, Prishtina nuk ka shumë hapësira tamant kinema, se kemi kinema në ABC, cilën ne e përdorim edhe jemi shumë falenderus që mund bashkëpunojmë me ta, por neve na duhet më shumë, sepse kemi 80 filma që janë të metrazhit gjatë dhe metrazheve tjera, e kështu që na janë dashtë dhe hapësirat open air, dhe koha apo moti më i qëndrushëm Korrik na ka mundësu që gjithsesi na ta kemi festivalin plotni ashtu qysh edhe duam. Ndonëse festivali ka dhe disa ditë deri në përfundim, Berisha tha që janë të kënaqur me interesimin e njerëzve për filma. Ne vitin e kalun kemi pas një rekord publikut. Këtë vit, do me thonë, dje ishte dita e tretë e festivalit, dje kishim mjaft interesum për filma specifik. Sigurisht, kur flasim për filma dokumentar, filma që janë më shumë, kanë një audiencë specifike, ato edhe mund të kenë numrin e publikut më të limitum. Mirë po, hapsirat open air, për shembu si hapsira The Mobile të Zahir Pajaziti, ka pas jashtëzakonisht shumë publik në dy ditët e kaluarat. Për këtë festival, për shkak të mungesës së financave, nuk ka mundësi që stafi të punoj të vitin, mirë po ata punojnë intenzivisht 2 apo 3 muaj para fillimit të prifilmit. Stafi kemi dikun një 16 vetë nëse zgabohem. Stafi janë ata që kanë punu gjatë 3 muajve ose 2 muajve për me e pregadit festivalin, mande jonë mbi 30 vullnetarë të cilët punojnë në javën, një javë para festivalit edhe pastaj gjatë javës festivalit. Fatkeqësia e festivalit është që ne nuk kemi fonde që këta, sidomos një pjesë të stafit të mbajmë gjithë vitin, që ata të mësohen të aman që shduhet me e bo festivalin, dhe kjo është handicap për neve, sepse mandej është bara të unë edhe të fatosi shumë e madhe, sepse duhet gjithkohon ne me qenë shtyllat që duhet me përqu gjitha ato gjanat e rëndësishme që festivali me e si duhet. Për neve është shumë stres i madhe, është shumë ngarkesë e madhe, por sigurisht edhe për stafin, sepse jam të punu prej mëngjesit deri në mbrëmje. Përndryshe përveç aktiviteteve të shumta që kishte të dielën, Berisha kishte për ta pritur në aeroport yllën e këtij edicioni, fituesin e çmimit Oscar, Paul Haggis. Ajo tregoi detaje rreth qëndrimit të skenaristit dhe regjisorit kanadez në Kosovë. I kemi bërë gjitha pregaditjet dhe jemi në pritje të tij, do të vijë sonte në mbrëmje. Jemi shumë të lumtur sigurisht që e kemi marrë një përgjigje pozitive prej tij, edhe aq më shumë që ai për dallim prej yjeve tjera, ai do të jetë këtu 5 ditë me neve, gjë që e bën më të lehtë edhe vizitën e tij, sepse kemi hapësirë që atij t'i japim shumë më shumë prej Kosovës. Jo vetëm që janë yjet zakonisht që vjen 2 ditë dhe ik, domethënë nuk e vrejnë. Kështu që ai ka shpreh shumë interesim që t'i njohë më shumë edhe industrinë e filmit të Kosovës, por edhe personalitete tjera. Do të takohet sigurisht me disa nga artistët e Kosovës, do të takohet me aktorë, me filmbërës, do të takohet me presidentin e Kosovës, do të apret presidentin në zyrën e ti, në kabinetin e ti, pastaj do të takohet edhe me disa nga ministrat, me kryetarin e Prishtinës, e kështu me radhë. Pas orës 4, ne u takuam sërish me Berishën, kur po mbaje Kosova randevu.
Aja të regoj se pse është i rëndësishëm ky forum për filmbërësit e Ballkanit. Tash ka funduar, janë këto takimet individuale, çdo 15 minuta producentat dhe regjisorët me projekte ndrojnë tavolinat, takohen me tjetër kënd, do me thonë me njeni prej distributorve tjerë, kjo është gjatë dikun deri në 7, para prakisht gjithë këta distributore dhe shqits të filmave apo agent filmave i kanë ndigju projektet, prezentimet para dite, tash e kanë një ide, do me thonë tash vetëm negociojnë matutje apo merën vesh që në një fazë të specifiket projektit mundën në u kyqë. Por si përzgjedhen këta distributorë të filmave që të vinë në Kosovë? Ne kur i zgjedhim distributorët dhe shqicat, kryesisht kërkojmë prej tyne me ditë se sa kanë interesim ata për projektet e Ballkanit. Dhe ju ofrojmë qatë mundësi që ata këtu me mujtë me i taku me projektet cilat për shembull mundet me qenë edhe në Berlin prezent në European Film Market ose dikun tjetër, po këta distributor atje nuk kanë kohë për projektet tona, sepse këta i njekin atje projektet më të mëdha. Kështu që këtu e kanë komplet kohën e dedikuar vetëm për projektet e Ballkanit. Pas orës 7 e kemi në aty te red carpet te tapeti kush një koktel vogël ku do ta bëjmë edhe do të tregojmë kush ka qenë fitues i 2 çmimet që i japim për best pitch. Do të thonë dy prej projekteve do të jenë do të publikohet se cilat e kanë fituar ato 2 çmime. Dhe mandej unë duhet me vrapu në aeroport me marë mysafirin që na vjen sonte po Hagis e kështu me rom. E Berisha në mbrëmjen e 4 të festivalit e përfundoi pasi mori yllin e këtij edicioni Paul Haggis nga aeroporti dhe soli në tapetin e kusht të festivalit. Kristina, në fakt është duke frymuar ndryshe këto ditë Donika, nuk e di sa keni pasë rasin të edhe Donika tjetër, ka asë gjithë angazhimeve që po i përcjellni gjatë ditës me fanë do një film, sepse këtu në fund të emision në gjithmonë po i prezentojmë për publikun filmat që do t'i filmat dokumentarë që do të faqen gjatë ditës e nesër. Nesër do të kërkoj leje, do t'i shoh gjithë, të më lirash nga puna, fatkeqësisht nuk ka mundur t'i shoh gjithë filmat, fatmirësisht Crash edhe Million Dollar Baby të Paul Haggis se kam parë, ajo është një fituesi i 2 fishtë 100.000 Oscar, një njerëz mrekullueshëm, patëm rastin ta takojmë, shumë i thjeshtë, shumë modest, pavarësisht sukseseve të tij. Në shtatë për gjithë ata që nuk e kanë ditë, besoj që shumë kosovarë luajnë Call of Duty, ajo është njëri ndër ideatorëve gjë që më habiti se si. Nuk e kam ditë asun këtë. Se si për shembull këta skenaristë regjisor nuk janë as pak një dimensional, ata gjithmonë arrin të janë në shumë gjëra një herët edhe të janë sukses shumë ndoshta në shumë çka. Edhe gjë që na bën të njohim edhe neve këtu. Paul Haggis gjithashtu tha se ka dashur kohë më parë jetë në Kosovë, mirë për tash e pati mundësin të vi. A i sonte e është një ndjenjë, ndoshta... Po, ndoshta do të kemi rastin të apysim qëka e ka shtu me vizitu Kosovën dhe cila pëse ka qenë dëshire ati, sepse shumë ma moti, dekada më parë, ka vizituar ish Jugoslavin dhe a ishte i njohur me gjendje në Kosovë si që ka qenë dhe cila është tani dhe pëthusin në gjithë Balkanin. Ndoshta vendi on do të inspiroj edhe për të realizuar një film, sepse si që di, ona i zakonisht inspirohet nga histori personale për të shkruar filma. Edhe trajton tema sociale. Nesër çka na pret? Nesër na pret një film shumë interesant, i cili po merr kritika shumë pozitive nga njerëzit që tashmë e kanë parë dhe i takova në Pre-Film Fest, është Shepherds and Butchers në ora 4, ndërsa në ora 17 një dokumentar fantastik Like Dew in the Sun, që të cilin pasi ta përfundojmë bisedën do ta ndjekim edhe trailerin. E kemi pa, po. Gjithashtu edhe një mbrëmje e mrekullueshme që quhet Tirana Night, ku do të këndoj këngëtari Vlashënt Sata. Është sponsorizuar nga kryetari i Tiranës Erjon Veliaj, por fatkeqësisht për vajzat ai nuk do të jetë aty. Se? Ai vetëm e sponsorizon natën në stadion, po ndërton Tiranën. kjo do të jetë, domethënë ndoshta e meta e natës që ai nuk do të jetë aty i pranishëm. Megjithatë, Vlashënt është një këngëtar fantastik për muzikë, mbrëmja është më e mirë, do të mbahet amfiteatrin e muzeut këtu, një vend fantastik me xhama, një pikë që mua në Prishtinë më pëlqen shumë. Aty do të jenë në vendaja, ndërsa sonte në Bastore
do të janë dy DJ-a, nëse nuk gaboj Mikla dhe Mim. Okay. Cilë të nuk po i një, mirë po me siguri ata që dëgjojnë muzikën Electro dhe House i kanë për zemër. I kanë për zemër. Do në thonë krasë filmave, ka kohë edhe mua argëtu këtu, edhe me kryu edhe kontakti të reja. Kryu të kontakti ju, ju vajtë dhe këtu. Pa tjetër kontaku njerës shumë interesant, një ndërta është edhe skenaristja e filmit The Danish Girl, një film që më ka impresionu shumë dhe unë them që si vajtë nga Kosova, po ta fatin ta një një grua, aq të zonjën dhe mëndë që ka arritur që me filmin në saj ta prej këtër botën, ajo ishte e mrekullueshme. Gjithashtu poate një masterclass apo një, si them, një orë ligjërat për njerëzit që ishin të interesuar ta dëgjonin se si e ka bërë filmin dhe si punon. Gjithë të njëjtën gjë do ta bëj edhe nesër Paul Haggis, mu këtu në këtë vend, në orën 11, është e hapur për publikun. A në orën 11 është e hapur për publikun, po, edhe mund të vinë. Mund të vijë kush të dojë që ta shoh dhe ta takoj Paul Haggis. Me sa e kuptova, është tepër person i afërt edhe me të gjithë po flet edhe edhe po po e tregon përvojën e tij, sigurisht e lëre më me neve mediave. Si duket po kënaqesh me qëndrimin e ti në Kosovë. Mirë, ne këtu po përmbyllim me emisionin special kushtuar për Film Festit të ndrimit të natës. Do të shohim edhe materialin e fundit që ka të bëj se çfarë ju pret me atë se çfarë mund të shihni gjatë ditës së nesërme në festival. Ne do të takohemi sërish nesër mbrëmja në orën 21:40 natën e mirë nga unë dhe gjithë stafi i Klan Kosovës. Martën në Prifilm Fest do të mund të ndiqni këta filma me fillim në ora 17:00 në Kino ABC, Like Dew in the Sun, ndërsa në 18:00 shfaqet Godless në salën kryesore të teatrit kombëtar. Pak më vonë, në 19:00 mund të ndiqni Low Tide në Kino ABC, kurse në 20:00 e keni mundësinë të shihni filmin Echo në salën kryesore të teatrit kombëtar. Më pas, fiks në ora 20:30 fillon transmetimi i filmit Enlightening në salën e vogël të TKK-s, përderisa në ora 21:00 shfaqet The Valley of Elah në kineman e hapur që është vendosur në sheshin Zahir Pajaziti, kurse në ora 22 A Sea Embra transmetohet në salën kryesore të teatrit kombëtar. Dhe këtë mbrëmje të mbushur me filma e përmbyllë Steros me fillim nga ora 22:30 në salën e vogël të teatrit. Ky emision mundësohet nga Vala. Merr 2, paguaj 1. Dyshek 1+1 gratis. Komodita Comfort Set 143 euro. Set qarqaf është 39 euro. Komodita Home, ndjeho komod. Apo martohesh këtë